Unë mburoj në Strugë, unë mburoj në Pejë, i bëj malet bashk, s'kej më s'kej. Ah, sa ajo është E shumë. shumë dashuri Drin Islami. E këtu jam te emri. Më tha mami, djali quhet Drin, tha, sepse kështu, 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 kështu. Dhe tha, mendoj që ju të dyve mund t'ju shkoj shumë mirë. Po shumë kohë më përpara. Dhe unë që aty thash, ua, ka shumë të drejtë. Ne donim shumë që të ishte një emër shqiptar, sepse ai mund të jetë banor i botës, po që është një gjë e bukur që mund ta mbarti me vete gjithandej. Edhe për më tepër është Drini i bardhë në Pejë, është Drini i zi në Strugë, edhe që janë dy degët më të mëdha të Drini që bëhen bashkë këtu në Shqipëri. E thash, kjo është me pak fjalë, kjo është lidhja jonë, jeta jonë. E ashtu e pas jetën, të bukur si Drini i bardhë. A fillove ta thërrisësh në bark? Apo jo?